Jezusi u lan këmbët dishepujve. Gjoni 13, vargu 1 deri në 20. Përpara festës së Bashkës, Jezusi e dinte se kishte ardhur ora e tij të kalojë nga kjo botë tek Ati Qellor. Kështu ai u ngrit gjatë darkës, hoqi rrobat e tij të jashtme dhe mori një peshqir dhe u ngjesh. Basi hodhi ujë në një legen, filloi të lante këmbët e dishepujve dhe t'u afshinte me peshqir, me të cilin ishte ngjeshur. Po erdhi radha e Simon Pietrit, ai i tha Jezusit, Zot, ti të më lash këmbët? Jezusi o përgjigj, atë që të bëj unë, ti tani nuk e di, por do të kuptosh mbas kësaj. Pietri u tha përsëri, kur nuk do të më lash këmbët? Atëherë Jezusi u përgjigj, po nuk të lava, ti nuk do të kesh pjesë me mua. Simon Pietri tha pastaj, Zot, jo vetëm këmbët, por edhe duart dhe kokën. Dhe Jezusi tha, ai që është lart, s'ka nevojë veç të të laj këmbët dhe është krejt i pastër. Dhe ju jeni të pastër, por jo të gjithë. Sepse ai e dinte se kush do të tradhtonte, prandaj tha, nuk jeni të gjithë të pastër. Pasi Jezusi u alau këmbët dishepujve, veshë rrobat e tij, u ul përsëri dhe u tha atyre, a dini se çu kam bërë? Ju më quani mësues dhe Zot, dhe mirë thoni, sepse jam. Nëse unë ju alava këmbët juve, edhe ju duhet i lani këmbët njëri tjetrit, sepse ju dha shembullin që ashtu si që kam bërë unë juve, të bëni dhe ju. Dhe Jezusi u tha përsëri dishepujve të ti, në të vërtet po ju them, kush pranon atë që dërgoj unë, më pranon mua, dhe kush më pranon mua, pranon atë që më ka dërguar. A i donë të njerëzit e ti në botë, pranda i deshi ata deri në fundë.